Shqetësimet për moshën dhe aftësinë e presidentit Joe Biden për të udhëhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shtuar pasi shanset e tij përfitore në zgjedhjet presidenciale të nëntorit u dëmtuan seriozisht nga paraqitja e tij në debatin e parë presidencial kundër Donald Trumpit muajin e kaluar. E këto shqetësime ishin të dukshme edhe në samitin e NATO-s që po mbahet në Washington, e ku janë mbledhur liderët botëror. Në kuadër të këtij samiti treditor, kandidati republikan për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump tha për Fox News Radio se ai nuk do të largonte vendin nga NATO, por përsëriti qëndrimin e tij se dëshiron që shtetet e aleancës të paguajnë më shumë. Unë vetëm dua që të paguajnë faturat. Ne po mbrojmë Evropën dhe ata po na shfrytëzojnë shumë keq, tha ai, duke përsëritur deklarata të bëra edhe më herët prej tij, të cilat kanë gjallur jo pak shqetësim në mesin e aleancës së NATO-s, por edhe në Bashkimin Evropian. Gjatë samitit në Washington, disa zyrtarë të lartë evropian u takuan me këshilltarin kryesor të Donald Trump për politikën e jashtme, ndërsa paqartësia lidhur me të ardhmen e leadershipit amerikan ka ngritur shqetësime mes aleatëve. Trump në të shkuarën ka shtyrë republikanët në Kongres që të vonojnë miratimin e një pakete të madhe ndihmash ushtarake për Ukrainën, por më vonë ai ndryshoi qëndrim.